të flasim sot për nomadët digjital. Siç e dini nga historia, nomadët janë ata popull të cilët lëviznin nga njëri vend në tjetrin pa, si thua, u vendosur përfundimisht askund, por që udhtonin në jetën e tyre. Edhe ne kemi të ftuar një nomad digjital, siç ndodh të jenë të quajtur në ditët e sotme, ai quhet Domenico Pinto dhe Ana Petani, gjithashtu, e cila vjen sot mëngjes nga Ministria e Sipërmarrjes. Se do të flasim pak për nomadët digjital dhe çfarë po i tërheq këta njerëz që punojnë kryesisht përmes internetit, pra përmes kompjuterit, nga vendi ynë, dhe i ofrojnë ato shërbime pasaj për klientët e tyre kudo që ata ndodhen. Mirëmëngjesi që dyve, mirë se keni ardhur. Mëngjesi. Welcome. So, e nisim me ty, Ana, vetëm për të krijuar një pikturë të vogël të asaj që ndodh. Çfarë janë nomadët digjitale dhe çfarë po bëni juve për t'i sjellë ata në Shqipëri dhe në fund fare pse duhet ata që të vinë në vendin tonë? Çfarë interesi ka për këtë? Përshëndetje, atëherë fillimisht nomadi digital është një person i cili punon për një vend të caktuar nëpërmjet teknologjisë së informacionit, pra duke përdorur një laptop, ai mund të punojë nga gjithë bota, kudo, mjafton që të ketë një laptop, internet dhe kafe. Normalisht, dhe mendoj që arsyeja sepse ne jemi duke i tërhequr nomadët digital këtu në Shqipëri është sepse vjet me organizimin e festivalit parë për nomadë digital që u bën në Tiranë, identifikuan se thua komuniteti i parë i nomadëve digital këtu në Shqipëri dhe gjithashtu fol dhe për sfidat që ata kishin dhe çfarë ne mund të bënim për t'i lehtësuar qëndrimin këtu, sepse me të vërtet feedbacku i tyre është shumë pozitiv për Shqipërinë dhe shjonin shumë të qëndruarin këtu. Dhe duke filluar që nga shtatori, u mblodh një grup i cili filloi të punonte për të identifikuar kush ishin, le të themi, çfarë ata po i pengonte që të qëndronin këtu dhe ka një statistik, Ana, sa janë nomad digital që kanë ardhur në Shqipëri? Atëherë, te festivali që u zhvillua vjet në shtator, aty pjesëmarrës që mund të ishin në Shqipëri gjatë asaj kohe, sepse ata lëvizin gjatë gjithë kohës, ishin rreth 100. Por mendohet, sepse nuk ka statistika zyrtare, por me çfarë ne kemi parë dhe vetë, domethënë lëvizjet dhe nëpër hapësirat e përbashkëta të punës, që numri i tyre është rritur shumë, mund të themi dhe është 7 fishuar deri më tani dhe mendojmë që gjatë verës do të rritet më shumë dhe mund të arrijë dhe 1 milion. Kështu që është gjithmonë në rritje. Më fal, 1 milion, 1 milion nomad digital të cilët vinë në Shqipëri, qëndrojnë që kalojnë dhe ikin. Pra do të vinë dhe ikin, sepse ata zakonisht qëndrojnë, fillojnë duke qëndruar nga periudha 3 mujore, 6 mujore, 1 vjeçare. Mund të vazhdoj të flas edhe për çfarë. Po, do të pyesim pak edhe Domenicon se si ka ardhur në Shqipëri. So, when did you first come to Albania and what brought you back as a digital nomad? I know you're working right now from here. Yes. What initially brought me to Albania was the festival, the Digital Nomad Festival that was done in September. Pra erdha fillimisht për festivalin e nomadëve që u bën në shtatorin e kaluar. And I loved it. I actually didn't know that much about the country and the people here. Dhe më pëlqeu shumë edhe pse nuk dija shumë për vendin dhe njerëzit këtu. I have some digital nomads that have been here before and I was following them on LinkedIn and I saw some pictures. Kisha parë nomadë të tjerë digital që kishin qenë këtu, i ndiqja përmes LinkedIn dhe pash fotot. Yeah, so I came to the presentation and then I loved it and I was supposed to stay a few days. Dhe kur era fillimisht do të rija vetëm disa ditë, por pastaj Then I stayed a few weeks and disa javë. And that's been September, and since September I keep coming back. I spent most of my time in some ways here, even though I'm not based here at the moment. I come and go. But I've been here in October, in November, in January, in March. Nga shtatori kam qenë këtu, pastaj në tetor, në nëntor, në janar dhe në mars, gjithashtu dhe jam duke kaluar shumë kohë në Shqipëri, më shumë se ç'mendoja. And what keeps me back here, or what brings me back here every time is that just the vibe, the energy, the people. I mean, the opportunities that are here. It's a really nice atmosphere to work from and to be in. It really gets you thinking differently. And then your country, your landscape is amazing. So keep. Ajo që më sjell mua këtu është vibe, energjia, njerëzit, mënyra se si mendoj këtu është pozitive dhe keni një vend edhe me një natyrë shumë të bukur, thotë. Panoram. Domenico, how did it all started? And if you could tell us more about your profession and your experience as a digital nomad. Yeah, sure. I've been working abroad for most of my life, but kam punuar jashtë vendit për shumicën e kohës time. Prior to COVID, I was a workaholic and I was working a lot. And when COVID happened, I started thinking, okay, there's got to be a different way of living and working. Para Covidit po punoja shumë, isha një workaholic, siç quhet, por pastaj fillova të mendoj ndryshe. Just to give a reference, usually I would
sleep out of 7 days, I would sleep only 1 day a week in my bed because I used to be traveling all the time to clients. Shumë në 7 ditë unë flija në shtratin tim vetëm njërën prej tyre sepse pastaj do isha në udhtim gjatë gjithë kohës. And I was working 16 hours a day most days. So I was very 16 orë çdo ditë punoja, kështu që ishte shumë. 10 orë në ditë. Yeah. Tani jam kurioze, Ana, si ndikon kjo ndoshta edhe për ekonominë e vendit? A përfitojmë ne më shumë nga nomadët digital krahasuar me turistët? Mund të themi që po, sepse nomadët digital janë persona të cilët individë që stacionohen këtu për një periudhë më të gjatë se sa një turist dhe ata konsumojnë lokalisht, paguajnë qira, siç dhe ne paguajmë. Gjithashtu lëvizin, udhtojnë dhe gjithmonë mundojnë që të udhtojnë brenda vendit dhe të shohin sa më shumë eksperienca të reja duke filluar nga jugu deri në veri të Shqipërisë. Pra, nëse ne jemi duke punuar për të kaluar ligjin i cili konsideron ata rezidentë jo tatimor për një vit, ata nuk paguajnë taksa, e gjithë kjo barazohet me gjithë konsumin që ata janë duke bërë këtu në Shqipëri, duke filluar që nga postet në hapësirat e përbashkëta të punës ata mund të paguajnë për të pasur një post për të punuar nga diku me laptop. Duke filluar që nga qërat, konsumi dhe të gjitha. Pra sjell për ekonominë e vendit ka një interes që ti të mbash këtu sa më shumë nomad digital në mënyrë që ata të shpenzojnë në Shqipëri, po thua. Kjo është pjesa e parë, ndërkohë që pjesa e dytë lidhet dhe me talentin. Ata në momentin që vinë këtu janë duke punuar për kompani të huaja dhe shumicën e rasteve, të paktën nga grupet të cilët ne jemi konsultuar, ata kanë shumë nevojshme që të tërheqin dhe talentin lokal. Dhe tërheqja e talentit lokal fillon duke filluar që nga trajnimi, që mund të trajnojmë për një gjë më shumë të cilën ne ndoshta nuk kemi dieni, ndoshta programimi ose kurse të tjera me të cilën ata merren, dhe duke filluar dhe nga puna remote për vetë individët që ndodhen këtu në Shqipëri për kompanitë jashtë. Ka pasur shumë raste të tilla dhe kjo është po ashtu një gjë ekstra për ekonominë tonë si dhe për të rinjt tanë. There was a study conducted testing my Albanian here, if I got it correctly, by Greece a few years ago. Grecia bëri një studim para pak vitesh. And they estimated that 100,000 nomads will have the same economic impact as 1 million tourists. Dhe ata zbuluan që 100,000 nomad do të kishin të njëjtin impakt ekonomik sa 1 milion turist, pra 10 fishin e turistit. However, it's where the money is spent. So usually as a nomads we connect more with the local communities. We live more. Ne lidhemi më shumë si nomad me komunitetin lokal. So the money is spent more on the ground with local providers, with shpenzojmë para small tona me businesses. bizneset e vogla për dall. Po, a duhet edhe një vizë, Ana, për nomadët digital, një vizë e caktuar? Po, bëhet aplikimi për lejen unike në Albania dhe posaçërisht tek aplikimi për vizën e punonjësit lëvizës, kështu quhet emërtimi dhe aplikimi është bërë, le të themi, është thjeshtëzuar nga çfarë ka qenë përpara dhe procedurat dhe çfarë duhet ndjekur. Dhe në momentin që kjo leje aprovohet, brenda 10 ditësh mos gaboj dhe ka një pagesë diku te 45 eurosh, në momentin që kjo leje aprovohet, personi merr lejen unike dhe ka të mundur që të vite që të ndrojë këtu në Shqipëri për një vit. Domenico, so as a digital nomad, you have traveled a lot, for sure. So how many countries have you visited? And if you can share any specific, memory or experience. Sure. Edhe për publikun shqiptar, ndërkohë pyetjen tënde. Po, duke qenë që është një nomad digital, besoj që ka udhëtuar shumë edhe doja të dija numrin e shteteve, vendeve që ka vizituar dhe nëse mund të ndajmë në një eksperiencë, diçka që I ka mbetur në memorien e tij. So there are different kinds of nomads. Like there are people that travel and leave every 2 weeks and go to a new place. Ka nomadë ndryshëm, për shembull, sa që rrin vetëm 2 javë dhe pastaj shkojnë në një vend tjetër. I'm someone you would classify as a slow nomad, so I like to take my time with countries. Unë jam një nomad I ngadalt, kështu që shpenzoj më shumë kohë në një vend. So by now I've been in my whole professional life and everything in around 40 countries. Kështu që kam qenë rreth vetëm 40 vende, nëse mund të thoshim. But over the last 2 years I've been spending a lot of time in Portugal, in Greece. Por 2 vjet e fundit kam qenë shumë në Portugali, në Greqi, në Spanjë, Germany, here. But I've also had short stint where I just tested or went to check out a new country in France and in Turkey, for example. I worked from there, but I stayed very short there. Kam pasur edhe qëndrime shumë të shkurtra, më shumë si testime të vendeve si Franca apo Turqia. And what's amazing me is like every country has a different vibe, and as a result, çdo vend ka energjinë e vet. Some of the roles, some of the things I do in countries are different. So when I want to be creative, I love the vibe in Madrid. It really gets me. Kur kam punë kreative për të bërë, më pëlqen që të qëndroj në Madrid, aty më ndihmon ajo. I wrote a book when I was doing the focus work. I would do the focus work in Madeira Island in Portugal, where I spent a lot of time as well.
kur shkruajta një libër për shembull mbi punën e fokusuar, këtë e bëra në ishullin e Maderës në Portogali. Interesante. Edhe vendet mund të përshtaten me llojin e punës, po unë do doja që ne të luanim një këngë, është një këngë e re nga James Carter, Offenbach, James Blunt, gjithashtu që quhet Can't Forget You, dhe kthehemi këtu në studio. Jemi në studio këtu me Ana Petani nga Ministria e Sipërmarrjes dhe Domenico Pinto, ai është nga Puglia në origjinal, po flasim anglisht me të sot, po është një nomad digjital, pra një nga njerëzit që vinë të kalojnë kohë, punojnë nga Shqipëria, për shkak se siç thot ai pëlqen njerëzit, kryesisht dhe energjia që Shqipëria ofron, edhe gjithashtu kjo ka interes edhe për vendin tonë, siç Ana po na tregonte, sepse nomadët digjital marrin shtëpi me qira, shpenzojnë këtu, vishën, han, etj dhe shpenzojnë siç një studim në Greqi ishte bërë që Domenico po na tregonte 10 herë më shumë se sa turisti tipik, kështu që kjo është në interesin ekonomik edhe të vendit. Po dëgjonim që janë lehtësuar mënyrat për të aplikuar për të qenë një nomad digjital, por do ta pyesë Domenicon se si është një ditë e tij e zakonshme. Çfarë ndodh në një ditë e tij? Ku po qëndron ai? So tell us about a regular day. Where are you staying? First of all, I'm usually staying in Airbnbs. Okay. I prefer Airbnbs as I have a bit more space, so I work from home. I work from different spaces depending on what the task I do. Po qëndron në një apartament me qira në Airbnb edhe punoj nga shtëpia, kryesisht kam hapësirën aty. So I told you about my life earlier where I was working in crazy hours. Now my week is usually a 4-day week. Më herët unë punoja orë të çmendura, tani punoj vetëm 4 ditë në javë. Usually Monday to Thursday, and Monday and Tuesdays I like to really pack them. So I do most of my coaching with clients online remotely on Mondays and Tuesday. So today I'm here. Normally I would spend a few hours doing some work with myself. Që punoj vetëm 4 ditë në javë, sidomos të hënat dhe të martat I kam të ngjeshura shumë, pastaj filloj të lehtësoj pak dhe deri te njëjtën punoj dhe mbaj 3 ditë të pushim. So that kind of work I would usually go and do it from a cafe. So it's not sensitive work. I just have to work and write a content piece or something. Kur nuk kam shumë klient, I kam barrën më të lehtë të punës, pastaj mund ta bëj nga një kafe. Why at a cafe? Pse në kafe? Pyes. Do you like the what happens around it? Well, this is one of the things about Tirana. You have amazing cafes with different styles. So kjo është gjë e bukur e Tiranës, sepse ka kafe të mira. It's a very nice ambient. The coffee is good. Kafe është mirë, është mirë, është po aq mirë sa në Itali kafeja. Tani dua ta pyes pak Domenicon se gjëja më e mirë e këtij profesioni me sa duket është I shpëton faturave të energjisë elektrike dhe të ujit. Po çfarë benefiti tjetër ka? So beside not paying electric bill, what other benefits you can have from being a digital nomad? Well, many more. So in the afternoon, for example, I will work from the Airbnb online. So on a financial perspective, it could be that the place you're actually working is a lot more economical than the place. Nga ana financiare, për shembull, so mund të qiraja shumë e ulët, pra ke kosto shumë të ulta. So take Albania as an example, is a lot more economical to live here. Shumë ekonomike të jetosh në Shqipëri, fjala vjen se sa të jetosh në Itali, shpenzimet aty janë shumë më të larta. The other aspect is really you can change and keep opening your mind because you live and you're confronted with different realities and different cultures. So gjithashtu ti ndryshon mendje, hap mendjen tënde sepse je me realitetet ndryshme, kultura ndryshme. You learn a lot more. I grew up in Germany where a lot of people from the Balkans, but I have to say what I've learned the last 6 months about the Albanian culture, and I still learn every day. Edhe në Gjermani kisha takuar shumë njerëz nga Ballkani, por është shumë ndryshe këtu edhe kam mësuar shumë në 6 muajt e fundit rreth kësaj kulture. It's really interesting to do that and to be able to learn a new culture. From a cost perspective, the costs are very different. Some countries offer incentives for nomads, where you have nomad visas. So Greece, Italy, Croatia, Ka vende persona të cilat ofrojnë incentiva nxitse për të marrë nomadët. Greqia, Kroacia, Italia bëjnë këtë gjë. If I look at Australia, where I was living before, the cost of living in Albania, even as a nomad, where you usually spend more than if you are based here completely, I think 30%, so 1/3 of what I used to spend in Australia. Është për shembull krahasim me Australinë, unë shpendoj vetëm 1/3 e kam 1/3 and I live a much better life as well. Dhe jetoj më mirë. Kjo është gjë shumë e mirë. Ana, po e kemi ne si vend një strategji apo facilitete për të suportuar këta nomad digital në mënyrë që të qëndrojnë më gjatë, duke qenë që ka benefite? Momentalisht, institucioni i Ministrisë së Shtetit për mbrojtjen e sipërmarrjes është duke punuar për krijimin e kësaj strategjie, e cila do të fillojë me ndryshimet ligjore të ligjit për mbështetjen dhe zhvillimin e startupeve në parlament brenda muajit maj. Me miratimin e këtij ligji, siç e tham, nomadët digital nuk do të konsiderohen rezidentë hetimor dhe mund të qëndrojnë këtu për një vit pa paguar taksa. Për një vit pa taksa fare. Po. Pra ajo çfarë ata sillin, do ta sillin për bizneset lokale ku blejnë fjalë bukën, kafen, rrobat, gjërat që u duhen, po. Konsumi. Konsumi natyrë.
Gjithashtu, ne jemi duke punuar që brenda muajit qershor, një grup i cili do të mblidhet nga Shqipëria, së bashku me disa nomad digital, do të shkojnë në festivalin Bansko, Digital Nomad Festival, i cili është një nga festivalet më të mëdha për nomad digital, dhe aty do të prezantojmë ofertën, nëse mund të themi, të vendit tonë, çfarë ne jemi duke ofruar për nomad digital, pse duhet që ata të zgjedhin Shqipërinë dhe Për të tërhequr më shumë për të nomad tërhequr më digital. shumë nomad digital. Gjithashtu, së bashku me grupet e interesit, duke filluar që nga komuniteti i nomadëve digital, por edhe aktorët e tjerë të ekosistemit si hapësira të përbashkëta të punës, gjithashtu dhe le të themi qeveria lokale dhe ajo qendrore janë duke punuar për krijimin e kësaj strategjie e cila duhet të jetë në një kohë më afatgjatë sesa vetëm në një periudhë një vjeçare dhe tjetër. Domenico, so we were talking about benefits and facilities of being a digital nomad, but what are the difficulties of being a digital nomad? Po e pyes Domenicon se po flasin për facilitetet, për gjërat e mira të qenë një nomad digital, po kush janë vështirësitë reale të bërit kësaj pune? There's some difficulties basically when the location that you go is very new and very not used to nomads. So the classic one would be internet, right? Internet for us is more important than hot water. Because without internet we cannot talk to our clients. Është kur një vend për shembull është i pamësuar, nuk është fort mikpritës sepse nuk e njeh nomada digital. Problemi i madh do të ishte interneti, mungesa e internetit, sepse është gjë më e rëndësishme që ne na duhet, që na Dhe më e rëndësishëm se uji. Kemi ujë. So that's Deri probably, 24 orë, kështu që. that's probably the first one, and it's ironic because I went to Crete in Greece, Vajta në Kret për shembull dhe është ironike. and I didn't expect to have any internet issue. I had internet issue Edhe kisha there. probleme me internetin që nuk i prisja, që I të went to kisha. another island in Portugal, Madeira. Pastaj and shkova në Madeira, në internet is Portugali. phenomenal there, so no problems. Here is usually no problem. Atje ishte So- interneti shumë i mirë. Edhe këtu zakonisht nuk është problem. That's one. The other one could be difficulties with the culture. So you still Ndonjëherë have to mund të adapt kesh- to a new culture. Vështirësi me kulturat, duhet some të people- adaptohesh me to. Some people that are new to it, they're finding it very hard to balance work and life because there is so much input, much you can do in a new country. Ca njerëz që kanë të vështirë që gjejnë një balans midis punës edhe asaj që vjen nga Dhe kultura jashtme po. For me, the biggest one though is like the loneliness that can come out of it. So while it looks flashy and everything, when you go to a new community, it means also that you usually don't have many people. So one of Për my mua peers. vështirësia e madhe është vetmia që vjen bashkë me të, sepse mund të duket shumë tërheqëse kështu, por që ti shkon në një komunitet, po ti nuk njeh njerëz personalisht. So one of my peers says we don't travel between destinations or locations, we travel between communities. Një nga miqtë e mi thotë, ne nuk udhtojmë midis vendeve apo destinacioneve, ne jetojmë midis komuniteteve të ndryshme. And it's really happens at the moment. I have a couple of my friends and from the community in Portugal that are here because they've heard me talk about Albania that much. And okay, we're gonna go and spend a couple of months there. Unë i solla janë dy veta për shembull nga miqtë e mi që ishin në Portugali sepse më dëgjuan mua që flisja për Shqipërinë kaq shumë sa që thanë okay, do ta provojmë. And that helps because then you have already a Që ndihmon se network. tani kam dy shok, So- domethënë që Those are some of the difficulties. to janë disa prej Një vështirësive. gjë është e sigurt që Zoti e ka bekuar Shqipërinë me natyrën e saj dhe me faktin që po bëhet gjithmonë më shumë tërheqëse për të huajt, po nuk e di sa e vështirë mund të jetë për një nomad digital që të mbaj kontaktet me marrëdhënien me familjarët, po ndoshta edhe me të dashurën. So how hard is it for you to keep in touch with your girlfriend or maybe your family or friends? Well, that's not. I mean, it's not super difficult these days with internet. S'është aq e vështirë këto ditët e I që po jetojmë me remember internetin. when I I mean, migrated. Physically, it's also okay. Like, I was living in Australia for 9 years. That was difficult. It was a different time zone. Where was that? Where was that? I was living in Australia for 9 years. Australia, okay. Nine Isha years. për And, 9 vjet isha në Australi, ajo ishte vështirë, po. That was difficult. At times we had, depending where I was, we had 11 hours of time difference. Sepse kishim edhe 11 orë diferencë kohore, And I- orët e ndryshme, po. And I could only go home once every 18 months, 12 Vetëm months. një herë në 18 muaj mund të shkoja në shtëpi. Now, I usually see my family every 2 months. Kurse tani takohem me të shtëpisë rreth çdo 2 muaj. I have 4 nephews and nieces. I cannot stay away from them. Kam too long. 4 nipër e mbesa dhe s'mund qëndroj shumë larg këtyre Yeah. pa i parë. E po Shqipëria është afër me Italinë, kështu Po. që Shumë faleminderit për kohën sot. Shumë faleminderit Ana Petani nga Ministria e Sipërmarrjes dhe Domenico Pinto, njëri prej nomadëve digital që erdhi të na tregoi historinë e vet sepse ai jeton përkohësisht në Shqipëri dhe punon që këtu. Thank you very much.